Rikthehemi në program miq të dashur sot ku data shënon 8 prill 2019. Edhe në këtë pjesë programit ju e dini që ne i referohemi ngjarjeve kryesore që kanë të bëjnë me datën 8 prill, përveç ndonjë ditëlindje që mund të keni ju apo gëzimi familjar që gjithmonë u urojmë program në mënyrë të përgjithshme. Edhe ndonjë incidenti teknologjik që mund ndodhi në shtëpinë edhe në jetën e kujdo tashmë që fut për shkak lavatriçe diçka me vlerë dhe pastaj me zorgjense si Gjagianën. Ha dynjan se si mund të heqë ujin nga një pajisje elektrike. Gjithmonë me oriz. Inshallah nuk ka qenë procesi të bardhave me 90 gradë. gradë. Nuk ka qenë me 90 gradë. Gjithsesi, përpos ndonjë incidenti që mund të keni, sot ju themi se ka disa ngjarje që lidhen me datën 8 prill të viteve të ndryshme. Për shembull, është dita ndërkombëtare e Romëve sot, është një kremtim i historisë rome, traditave, kulturës, ashtu sikurse është edhe një ditë e cila është një formë thirrjeje për përfshirje sociale duke rritur ndërgjegjësimin mbi sfidat me të cilat përballet ky komunitet në të gjithë botën, jo vetëm në Shqipëri. Kjo ditë është deklaruar zyrtarisht në vitin 1990 në Poloni gjatë Kongresit 4 të Unionit ndërkombëtar Rom. Gjuha rome është ruajtur mirë dhe flitet në fakt në të gjithë botën në dialekte të ndryshme me pak ndryshim. Vitet e fundit shumë studiues kanë punuar për ta sjellë në formë të standardizuar gjuhën rome duke prodhuar abetare dhe fjalor. Vitet e fundit kultura rome është njohur dhe promovuar nga shteti shqiptar dhe nga institucione ndryshme publike. Kështu që gëzuar të gjithëve ditën ndërkombëtare të Romëve, ashtu sikurse një ditë për t'i thirrur mendjes. Ndërkohë që më 8 prill të vitit 2013, një pjesë e Sirisë dhe Irakut themelon shtetin të ashtu quajtur shtetin islamik. Abu Musab al-Zarqawi udhëhoqi grupin këtë shtet, domethënë me ndryshime të shumta të emrit deri në vdekjen e tij në qershorin e vitit 2006. Në kulmin e këtyre viteve, nga 2006 deri në 2008, ISI kishte njësi ushtarake ose fortesa në Mosul dhe në disa qytete në Bagdad, ndërsa pretendonin Bakuban si kryeqytetin e tyre për ta kthyer pikërisht në kryeqytetin e tyre. Grupi i ri vazhdoi të quhet zakonisht Al-Qaeda e Irakut, ndërsa më njëherë pas vdekjes së Al-Zarqit, këtij robit, organizata emëroi një udhëheqës të ri, Abu Amaz al-Muhajir. Të keni jetën këta që kanë ngelur, ndërkohë që ne shkojmë edhe tek 8 prilli 2013-s. Pikërisht në këtë datë gruaja, kryeministja e parë grua në Mbretërinë e Bashkuar, Margaret Thatcher, të gjitha femrat, të gjitha gratë, vdes në Londër në moshën 87 vjeçare, duke shërbyer në detyrë gjatë viteve 1979-1990. Thatcher ishte kryeministra britanike më e gjatë në fakt të shekullit 20. Frenoi fuqinë e sindikatave britanike, privatizoi industritë shtetërore, u thoqi kombin e saj në fitore në luftën e ishujve Falklands si dhe një aleate ngushtë e presidentit SBA Ronald Reagan. Luajti një rol të rëndësishëm në dhënien e fund të luftës së ftohtë e një prej frymëzuesve, siç Ori e tha, kujtohet edhe data në cilën ajo u largua pikërisht 8 prilli vitit 2013. Për këtë arsye e sollëm në vëmendje në program. Ka sa i takon ngjarjeve dhe zhvillimeve kryesore sa i takonin 8 prillit në vite ndryshme. Vetëm pas pak flasim për një temë shumë interesante, si e shpenzojnë kohën të rinjtë, po jo muhabet tavoline, por i referohemi një studimi të kryer nga Fondacioni Friedrich Ebert. Vetëm pas pak e diskutojmë në studio me përgjegjësit. Tani dëgjojmë Cheerleader, Omi. Ishte Cheerleader nga Omi, na rikthen program tani, siç ju lajmëruam, do të flasim pak për një studim. Verën që kemi para, e njëroni shiun jashtë, është leitmotivi ditës së sotme, bëni sikur nuk po bie. Ndërkohë, Fondacioni Friedrich Ebert ka bërë një studim edhe ka ardhur me shifra konkrete dhe të kategorizuara se si e shpenzojnë kohën e lirë të rinjtë shqiptar. Edhe nëse shpesh i kemi dhënë përgjigje vetjake kësaj pyetje, ja ku vjen një studim i cili na fut në për disa mendime edhe në për disa analiza se si është situata e të rinjve dhe shpeshherë ne themi dhe nuk e themi ne, por është e vërtet rinia është e ardhmja e një kombi. Shohim pak se çfarë bën e ardhmja e kombit ton. Të rinjtë shqiptarë u mbasin kafeneve dhe online. Sipas këtij studimi, cilin po e përmendim dhe po e citojmë, në Tiranë të rinjtë shqiptar argjojnë çdo ditë mesatarisht 2.3 orë duke parë televizor, si dhe 3.9 orë online. Pra rreth 4 orë online dhe 2.5 orë televizor. Megjithse gati gjysma e tyre duan të emigrojnë nga vendi, një pjesë e të rinjve të pyetur e kalojnë shpesh kohën e lirë duke frekuentuar kafene edhe lokale. Ndërkohë që 21%
Pjesa tjetër e bëjnë këtë me raste, pra e kanë si opsion por e bëjnë më pak. Faktor i fuqishëm sigurisht në këtë çështje është statusi ekonomik i të rinjve. 8% nga grupi më i varfër ekonomikisht nuk del kurrë, krahasuar me mesatarën kombëtare që është vetëm 1%, citon ky fondacion në studimin që ka bërë. Pra ka një lloj kohe të lirë të shpenzuar nga të rinjt, të cilët do të zgjidhnin përpara një libri kafenen, e do të zgjidhnin të përqendruar më shumë online sesa të kryenin ndonjë aktivitet që është disi më fitimprurës për ta në nivel personal, po edhe në nivel financiar dhe monetar. Megjithatë, të gjitha kategoritë i diskutojmë sot me të ftuarën në program nga Fondacioni Friedrich Ebert. Jonida Smaja, mirëmëngjes, mirë se vjen në program. Mirëmëngjes Jonida, dhe ne le ta nisim pikërisht me këtë që sondazhi tregon. Do të thënë të rinjt tanë e shpenzojnë kohën në kafene, në video games, duke luajtur, do të thënë duke bërë shumë çka përveç se të investojnë në pjesën e zhvillimit intelektual, ndërkohë që duan të largohen nga vendi shumica, po duket sikur ka një mospërputhje në të dyja bashkë. Na del në shumë informacione që neve kemi në studim, na del her pas here që të rinjt ja le të themi jo të përqendruar në ato që dëshirojnë, por nuk është vetëm le të themi mentaliteti të rinjve tanë, është gjithë situata social, politike, ekonomike e vendit. Unë doja të flas vetëm dy gjëra shumë shkurt për studimin. Studimi është edicioni i 3 që neve bëjmë, është bërë i pari në 2011 dhe kemi dhe mundësi ta krahasojmë atë që ka ndodhur. Për shembull, te pjesa e emigracionit na del që shifra tani është më e lartë se sa dikur. Po, më përpara neve nuk fokusoheshim drejt për drejt. Këtë vit neve quaj mobiliteti, sepse ky studim është bërë për 10 vende, 10 vende të Evropës juglindore dhe jo në çdo vend kemi emigracion. Për shembull Slovenia do ta është lëvizje e lirë brenda BE-s. Kështu që e kemi quajtur mobility për të kuptuar se si lëviz rinia. Por rinia shqiptare del në një përqindje 40%, që është relativisht e lartë, dhe të mendosh që ky sondazh është bërë vjet në fillim të vitit. Pra në çdo kohë sondazhi do të ndryshonte, megjithatë tendenca është e njëjtë. Pra neve shohim që 40% nga të gjysma, siç thoni juve, është me tendencë për të larguar nga vendi. Përzgjedhja kryesore që ata bëjnë në Gjermania, që na del si opsion që jep, po ne kemi se ka dhënë dhe më shumë alternativa, po më shumë ka hapur te tregun e punës. Ne kemi tek situata kontradiktore, në momentin që dikush themi që një popull do të emigrojë, një rini do të emigrojë, emigron dhe do të gjej mundësi të tjera pasi ka provuar çdo gjë në vendin e tij dhe e ka parë që drita në fund tunelit nuk ka ndërmend të shfaqet. Ndërkohë kemi situatën që ne preferokemi ne të rinj, duke futur dhe veten për ta bërë më të përgjithshme, duam të rrim në kafe, duam të rrim të shohim televizor, të kalojmë një kohë relativisht që nuk na impenjon në punë. Do të thënë, si shpjegohet kjo? Kjo është një analizë për të bërë e thelluar në fakt, ne flasim tani me statistika, autorët do të merren më shumë me të. Ne shohim që për shembull në krahasimet që kemi bërë për studimin rajonal, sepse ky studim është bërë për 10 vende të Evropës juglindore dhe përveç kësaj neve kemi edhe një studim rajonal që bën krahasimin sepse pyetësori është i njëjtë. Dhe shohim që Shqipëria dhe Kosova në studimin rajonal i cili akoma nuk është publikuar, unë do vi shumë shpejt prapë ju t'ja tregoj. Shohim që shqiptarët e Shqipërisë dhe ata të Kosovës janë më të kënaqurit në rajon, por me papunësi, me numrin e papunësisë më të lartë. Pra, kemi numër të lartë papunësie në shifër dhe shumë të kënaqur për sa i përket jetës së tyre. Ndërkohë që për sa i përket migracionit, nëse vitet më përpara dhe në sondazhe të tjera që fondacioni bën për studime të tjera, kryesorja ka qenë argumenti ekonomik. Këtë vit, këtë herë neve shohim që kërkesa për të larguar nga vendi është për një cilësi më të mirë jeta. Dhe të gjithë të rinjt që emigrojnë, që kanë tendencë për të larguar dhe shumica prej tyre duan të jenë andej përgjithmonë dhe një pjesë e tyre mos kthehen më dhe një pjesë tjetër duan të rinë mbi 20 vjet që automatikisht dhe ja përgjithmonë, sepse është gjithë pjesa aktive e një të riu. Këta pretendojnë që në vendet që ata do të shkojnë, do të jenë qytetarë të mirë, të denjë të atij vendi ku të shkojnë. Ndërkohë nga ana tjetër, e ka ndërmendjen nga kafja, domethënë. Nga kafja, po për shembull, neve këtu shohim në studim që ne kemi 100 euro. Kemi vetëm 100 euro shërbime, do të thënë kostot e një të riu, neve kemi llogaritur se sa kërkojnë të rinjt në muaj, sa shpenzime kanë të rinjt në muaj. Për gjëra kryesore, duke hequr këto shpenzimet familjare të tipit drita, qera, këto nuk e kemi llogaritur, për frekuentimin e bareve lokaleve, për të bler kpucë, rroba, gjëra që janë esenciale, po. Për celular, për të paguar telefonin e tyre personal, shkon 13.700.000 lekë.
që i bie diku te 100 euro, 105 euro. Pra kjo është kostoja që neve kemi llogaritur për një të ri në muaj. Pra shumë e ulët. Po pra, pas kemi ulur stegën. Por është shumë e lartë krahasim me rrogën mesatare. Në vërtet. Do të thënë një familje për të paguar 105 euro le të themi për një të ri, vetëm për një fëmijë ka kosto shumë të lartë. Dhe ndërkohë nuk kemi futur fare në kostot që ka arsimi, që ne çdo gjë tjetër që lidhet me jetën. Shumë informacion kohë të fundit për sa i përket kostove të larta të universitetit dhe të arsimit të lartë. Okej, ndërkohë i marrim pak me radhë bashkë, Jonida, përmendem pse gjysma e trinjve duan të ikin nga Shqipëria, megjithatë është gjithmonë dilema nëse dikush mendon se zgjidhet një kafene apo një libër, gjysma e trinjve dhe i diskutojmë bashkë, e kalon shpesh kohën e lirë duke frekuentuar kafenet lokalet, ndërkohë numri shumë i vogël i atyre që nuk shkojnë në lokale, po preferojnë të zgjedhin një libër apo edhe për të zhytur në studim, dhe kryesisht janë vajzat. Kemi një raport që na bën të mendojmë që realisht kafja prevalon si zgjedhje, është opsioni më i parë dhe më i frekuentuar, më i zgjedhur. Pastaj te sporti dhe te arti. Te arti qëndrojmë pak këtu. Normalisht 46% e djemve rezulton që janë më të prirë, të shpenzojnë më shumë kohë në aktivitete fizike, edhe të ushtrojnë më shumë aktivitete fizike, dhe 28% e femrave praktikojnë sporta apo ushtrime shpesh ose shumë shpesh, do me thënë që të ketë edhe një periodik të gjatë. 41% e të gjithë të rinjve shqiptar nuk ushtrohen fizikisht duke praktikuar sporte rrallë ose asnjëherë nga ana tjetër. Më thënë, është gjithashtu një shifër që nuk na bën derë për të rinjt, se të paktën sportet do duhet të ishin normale. Sigurisht. Në dëshirë, në zhvillim, për më tepër që dhe mundësia për të ushtruar një sport do të vinte disi më ekonomike, le të themi. Nuk e di sa ekonomike është, sepse kostot për shembull për të bërë për të shkuar në palestra është kosto ekstra, të cilat unë nuk i kam futur te kjo. Që sapo përmenda. Për të luajtur basketboll ose volejboll nuk ka kosto. Ka kosto më të ulët. Nuk ka kosto, por nuk është që ke aq shumë hapësira, nuk është që ke aq shumë mundësi për t'i realizuar. Do t'i kërkosh një çik. Ndërkohë kemi edhe këtë që na bën të mendojmë realisht, bësh shopping, ka një pjesë të mirë të kryesisht janë vajzat me 45% krahasuar me 25% djemve, po flasim në momentin që nuk kemi lek për të harxuar dhe kafja realisht na harxhon kohë, po paguajmë pak. Duhet ta konsiderojmë dhe shoppingut si një farë aktiviteti fizik, ëh, është një farëecie. Okej, në rregull, se kisha menduar ta. Të bën të mendosh në fakt, shumë neve na del në të tre studimet që të qenurit in fashion, domethënë të qenurit në mod, bërja e pazareve, ndjekja këtyre trendeve, shumë e lartë në të treja studimet. Kjo nuk na ka rënë asnjëherë kështu në mesatare. Pra kjo është diçka që të rinj shqiptar kanë shumë dëshirë ta kenë, pra pjesën e dukjes fizike e mendojnë si shumë të rëndësishme. Por nëse më lejoni të dal pak nga kjo pjesë, sepse neve si studim kemi disa kapituj, është pjesa e kohës së lirë, e stilit jetesës që përmendëm, vlera, feja, familja që është shumë e rëndësishme, shoqëria, mobiliteti që e përmendëm pak më parë, arsimi, punësimi, politika, BE-ja dhe marrëdhëniet e rajonit që neve kemi futur si një element specifik për të vendit ton, të Shqipërisë, sepse kemi pas një hapësirë të vogël që neve mund të shtonim disa pyetje për Shqipërinë. Disa nga gjetjet që duken mjaft interesante është që i kemi të ndarë të rinj shqiptar 45 dhe 44% që do të punojnë në sektorin publik dhe atë privat. Kjo për shkak ka ardhur në rënje nga studimet e tjera që kemi bërë. Që do thotë më përpara tendenca ka qenë më e lartë për të punuar në shtet, në publik. Tani ka ardhur duke rënë. Pra këtu kemi një tendencë në ulje, kjo vlen për tu analizuar më tepër. Dhe ndërkohë lidhjet politike dhe ndikimi politik për të punësuar dhe për të qenë punësuar janë të rëndësishme. Dallohen në studim, domethënë. Absolutisht. Domethënë është e rëndësishme, po edhe këtu prapë siç e nisëm në fillim shohim që të rinj nuk janë shumë të qartë në atë që duan. Ka një njohje shumë të ulët për politikën, pra janë të painteresuar për politikën, po nga ana tjetër shkojnë në zgjedhje, në 69% të rinjve shqiptar sipas sondazhit të fundit do të merrnin pjesë në zgjedhje. Pra edhe pse ti nuk ke informacion për politikën, ti shkon të votosh. Dhe kjo do ngrinte absolutisht shumë shqetësim, sepse ti je duke votuar pa qenë i ndërgjegjshëm dhe pa kuptuar se për çfarë dhe për kë po voton. Nuk kanë informacion mbi politikën, por ndërkohë duan që lidhjet me politikën të kenë të forta, ose jo vetëm me politikën, por edhe me njerëzit e rrjetit për të gjetur një vend pune. Pra shfrytëzohet institucioni i mikut. Po, shfrytëzohet
më tepër për që dele edhe në informacion. shifra të tjera se ne kemi diskutuar në emision. Po çfarë na bën kjo? A nuk na bën mendojmë Jonida për ta analizuar pak sa shumë shpejt në këto minuta të fundit që në përgjithësi të rinjtë shqiptar janë mësuar pak me mentalitetin që duam të përfitojmë gjëra, po pa dhënë ne mbrapsht diçka, pa u thelluar, pa investuar, pa harxuar kohë, energji, intelekt nga një anë, ndërkohë fitimin edhe atë çfarë duam të fusim në xhep duam më njëherë. Tash kanë nevojë më tepër për të analizuar, por kryesisht na del kështu. Për shembull, të rinjt kanë tendencë për të jetuar me prindrit, jetojnë shumë gjatë me prindrit për disa arsye. Një nga arsyet është që duke mos pasur mbështetje sociale, ekonomike, si i ri në vendin tonë, atëherë ne kemi quajtur familjen si një jastëk social. Pra ta mbështeten te familja e tyre duke pasur një mundësi për të jetuar mirë. Por kjo na shkon shumë vonë. Ka kultura po edhe edukimi familjar, ekonomia, pra tendenca është shumë e vogël për të larguar nga familja në mënyrë që të jemi më të sigurt dhe të qëndrojmë me familjen tonë. Pra ka një lloj s'dua ta them, por kjo është fjala e parë. Justifikimi le të them. Edhe dembelizmi, do të thënë ka nevojë për më tepër energji. energji. Të thuaje se studimi tregonte që ishte një shifër shumë e madhe edhe tendenca ishte shumë e lartë e dembelizmit në këtë vend, kështu që edhe kjo ishte faktuar tashmë me shifra. Ndërkohë sa i takon arsimit, janë të kënaqur të rinjt si janë përgjigjur. Nuk janë të kënaqur me arsimin, del tash unë duhet të shoh edhe një statistikat në një përqindje të lartë del edhe blerja e votës që neve e kuptuam pak a shumë edhe po rrotulloheshim prej protestave që patëm. Nuk janë të kënaqur me arsimin dhe kjo është edhe një nga arsyet që ata duan të largohen nga vendi për një arsim më të mirë. Çfarë do duhet shtojë në përfundim? E fundit, BE-ja më qemi dhe përballë qershorit, shpresojmë me dëshirë që të hapen negociatat. 92% të rinjve shqiptar janë pro antarësimit në BE. Sa? 92%. 92%. Pra kjo është vota më unanime, referendum. Absolutisht. Po ja kanë idenë se ç'do të thotë kjo apo është kategori më vete pastaj? Kjo është kategori më vete, sepse kam përshtypjen që po të kishim kaq të lartë, duhet të kishim edhe euroskeptik në Shqipëri dhe mendoj që duhet ishte mirë të kishim ca të tillë. Optimizmi vazhdon sepse 37% e tyre mendojnë që do integrohemi për 5 vjet. Ç'është? Që nuk dihet ç'a kishin pirë kur janë përgjigjur, i keni testuar? Prisë kemi edhe ca të tjerë të pirë. 32% e tyre mendojnë për 10 vjet që un prap dhe këtë e mendoj shumë optimiste. Po këta pak më kujdesshëm. Po. E menaxhojnë. Kemi pasur edhe një pyetje, dhe dy të fundit dua të ndaj me juve. Kur kemi bërë pyetjen a i mendoni për një bashkim të Shqipërisë me Kosovën apo dy shtetet pavarura fqinje, janë të ndarë tërësisht në dy gjysma. 47% janë pro bashkimit të Shqipërisë me Kosovën dhe gjysma tjetër janë pro marrëdhënies mes dy shteteve fqinje. Okej. Ndërkohë te kjo pjesa e punësimit që na jep pak dritë mbi gjërat që kemi diskutuar sadopak, ata që kanë përfunduar, që kanë përfunduar shkollën dhe ata që punojnë, a punojnë përgjithsisht në profesionin e tyre apo janë të ndarë? Përgjithsisht jo. Përgjithsisht nuk janë në profesionin e tyre. Thjesht ka një punë. Po, thjesht ka një punë, nuk janë përgjithsisht nuk janë në pozicion, në profesionin që ata kanë marrë. Okej. Ndërkohë, meqense ne përmendëm që është rëndësishme duke analizuar në një sens studimin përpara këtij dhe këtë i cili është i fundit dhe është në proces analizimi, kur pritet të jetë studimi i radhës, në çfarë diferencë kohore? Ky studim është mbështetur në një studim gjerman, Shell Jugendstudie, që është studimi të rinjve. Ai në Gjermani realizohet një herë në 3 vjet dhe neve bëjmë të njëjtën gjë. Duke qenë që dhe Shqipëria është një vend shumë dinamik, tendencat, prirjet ndrojnë shumë shpejt, kështu që pas 3 vjetësh do të kemi studimin e radhës. Okej, të falenderojmë shumë që ishe në studimin e ne. Ne nuk presim 3 vjet, do presim më herët. Hajde kur të duash. Si thon nga ana tona, Jonida shtangen muten pra. Ja, nuk e thash. Jonida Smaja nga Fondacioni Friedrich. Tschüss. Kthehemi pjesën e dytë programit që ndrojmë me ne. Unë jam Doriana Lato, këto janë lajmet e orës 8. Shënohet një ngjarje tragjike në Puk, digjet një banesë humbi jetën një çift bashkëshortësh. Viktimat janë Dava e Petrit Ndoj, 35 dhe 40 vjeç. 4 fëmijët e tyre dhe 2 gjyshrit shpëtuan me lëndime të lehta. Rreth orës 2 të mëngjesit, flakët për arsye ende të panjohura përfshin katin e 2 të banesës në fshatin Breg të Pukës. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com.
Tiranën e viziton sot zëvendës ndihmës sekretari amerikan I shtetit Matthew Palmer. Në agjendën 2 ditore parashikohen takime me drejtuesit më të lartë të shtetit dhe opozitës në përpjekje për të zgjidhur ngërçin e krijuar nga dorëzimi I mandateve të deputetit nga opozita. Takimin e parë Palmer do ta ketë sot pasdite me kryeministrin Rama, ndërsa nesër takon presidentin Meta dhe kreun e opozitës së bashkuar Basha. Interesi I Bashkimit Evropian për Ballkanin Perëndimor ka pësuar rënje, këtë pohim bëri shefi I diplomacisë gjermane pas një vizite në Bullgari, vendi që ka kryesimin e Unionit në këtë 6 mujor. Mikael Roth tha se kjo është shqetësuese sepse BE-ja nuk mund të jetë e sigurt dhe e stabilizuar pa qetësinë dhe stabilitetin e Ballkanit. Erdogan dhe Putin takohen në Moskë. Presidenti I Turqisë viziton këtë të hënë në Rusi në kuadër të Këshillit të Bashkëpunimit të nivelit të lartë. Dy presidentët do të nënshkruajnë një sër marrëveshjesh, por nuk dihet nëse do të ketë bisedime të posaçme për sistemin raketor rus 400 që Turqia ka bler nga Rusia. Kjo çështje ka përkeqësuar marrëdhëniet mes Ankaras dhe Washingtonit. Kanadaja I friksohet ndërhyrjes së Rusisë për zgjedhjet e vjeshtës. Këtë shqetësim e bëri publik kryeministri Trudeau, I cili foli për tentativa ndërhyrjeje nga jashtë, por shefi I qeverisë kanadeze siguroi se po merren masa parandaluese të forta. Kanadaja ka krijuar struktura të posaçme për mbrojtjen e zgjedhjeve dhe garantimin e vullnetit të drejtë të popullit, u shpreh Trudeau. Sport. Basketbolli shqiptar ka njohur një rezultat historik pasi skuadra e Teutës për meshkuj arriti të sigurojë kalimin për në finalen e Kupës Ballkanike, dorsa këtë drejtuar nga trajneri Afrim Bilali mposhtë me rezultatin 80-68 skuadrën bullgare të Beroes në gjysmëfinale në pjesëmarrjen e parë në këtë kompeticion. Kjo është Top Albania Radio.